Situata e shkaktuar nga pandemia COVID-19, mbyllja dhe izolimi i ka vendosur bizneset në një situatë të vështirë ekonomike. Këtë e bën me dije kryetari i shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm në qarkun e Korçës, Koli Firaj, i cili shpreh se bizneset e kanë domosdoshmëri një pak të tretë lufte për të shpëtuar nga falimentimi. Duke marrë parasysh që kemi marrë edhe ndihmën e pagës së luftës që na u tha dhe ajo që e pak e komplikuar, mund të bëhet shumë më lehtë. Duke marrë parasysh që një pjesë e biznesit akoma se kanë tërhequr atë nga kompleksi që ka pasur ajo, por shohim që rënja e xhiros është në minimumin e mundshëm që është aktualisht. Prandaj i kërkojmë qeverisë që të marrë na ka premtuar një paketë të tretë. Ne kemi dëgjuar që e premtoi vetë qeveria, tani thotë që nuk ka më paketë të tretë. Ne i bëjmë thirrje që është e domosdoshme një paketë të tretë për biznesin e vogël, sepse ndryshe do ta penalizonte shumë keq me këtë xhiro. Sipas tij, një numër i madh biznesesh janë detyruar të likuidojnë mallin, ndërkohë disa të tjera kanë ulur edhe qepenin. Po, gjithandaj ju mund ta verifikoni edhe vetë që ka shumë nëpër dyert e bizneseve akoma nëse janë mbyllur. Shumë shpejt do t'i shikoni të mbyllur, sepse mund ta verifikoni vetë që në çdo derë të biznesit shikon likuidim malli apo dikush dhe e ka mbyllur qepenin. Nuk po punon për arsye sepse s'ka xhiro. Nuk hyn njerëj, nuk ka konsumator, kështu që nëse s'ke konsumator, detyrimisht do kalosh drejt falimentit. Kryetari kësaj shoqate shpreh se situata është shumë e vështirë dhe këto biznese nuk po funksionojnë pothuajse as edhe me 30-40% të xhiros që duhet të funksionojnë.